Vajzdojmë me informacionet të tjera, ish prokurorja e misionit e uleksit në Kosovë, Maria Bamje, e cila vite me paru paracit si sinjalizuose duke pretenduar së organizatane të cilën ponante, ishte përfshirë në disa afera korruptive. Për mes një konference për media ka folur sërish rrët pretendimeve të saj. Me njëherë pas konferences, ajo uftua nga prokuroria dhe zyrtarët e uleksit nuk thyen përgjigje për të kënë rrët pretendimeve të saj. Vitën me partë e kësa ishte prokurore e oleksit, Maria Bamje doli publikisht për të sinjalizuar për si shta ajo aferat korruptive në këtë mision për të cilin kishtë shërbyrë disa vite. Ajo sot u rikëthuje në Kosovë, por kësaj radhe si sinjalizuese. Para medjave foli për disa raste për të cilat thati i ke trajtuar e të cilat i ka sinjalizuar. Një rindërta ishte edhe shpërthimi në lokalin se kiraqa në Prishtin. Me, për rastin e shpërthimit në lagjën Bill Clinton, kisha dy dëshmitarë që thoshin se kishin paguar para për gjukatesin për lirimin e dy personave, dërsa mua me kritikonin pse kam lejuar dëshmitaret të thonë këtë në gjyqë dhe kjo shkaktoj turbulimit Eulens ndaj Eulexit. Ajo foli edhe për një rast tjetër, kur e kishtë e përgjuar ishtë sekretarin e Ministrisë e Shëndetsis. Unë kam pasur përgjime të liqme të cilat përfshinin në disa ndërhyrje. Kolegu im Gjerman i kishte përgjuar këto telefonata, por aty nuk ishte dëgjuar të ishin thën ato gjëra në ato përgjime, por nga një informator dëgjova se Ilir Tolaj tolla posedon të telefon në burg dhe pasaj mora një urderejs të gjukates për përgjimin e ati telefoni dhe nga këto përgjime dëgjova se gjyqtari francez po takohej me ndërmjëtsuasit e zotit olajt i kontaktuar nga RTK ish sekretari Tolaj ka thënë se përgjigjen për akuzat publike të Bamje e ka dhënë gjykata duke e shpallur të pafajshëm në të gjitha pikat e akuzës. Këto pika po i përsërit si një plak e prishur e gramafonit dhe të gjitha këto gjëra që po i përhap si ekskluzivitet në opinion kanë qenë të prezentuara në gjykat dhe janë hedhur poshtë. Edhe këtë konferencë, ashtu si edhe paracit e tjera, i isho si përpjekje pre një personit të shgënyër në jetë edhe profesionalisht të dështuar që ta shlip dhe mendje në vendet si që është Kosova duke gjetur një teren të përshtatshëm, ka thënë tolaj ndërko që pas konferences për media, Bamien joftoj se një zyrtar policor i dorzoj njëftes për intervistim nga prokuroria Fitore Sadiku në ndyshimin që ka kryer vej prat penale të kesh përdorimit të dëtyrë zyrtare dhe rjedhje se informacioneve sekrete. Ndërko Prokuroria Themelore në Prishtin për e të kënë ka njoftuar se përshkak të pamundësis për sigurimin e deklaratës nga zonja Bamje, viteve të kaluara i ka bërëftes për intervistim të njëtës pas zhvillimit të konferences e sotme.